Vajza më e madhe është e divorcuar një prit në burg për vrasjen e vllajt, motra e pullumetës, përgjegjës edhe babai i Blerinës. Motra e pullumetës, Lutfie Muka, është rikthyer sërish me rrëfimin e saj në një studio televizive. Ajo tha se vajza e madhe e vllajt të saj është ndar nga buri pas ngjarjes së rënd, duke ju bashkuar kështu nënës Blerina Metës. Vajza e madhe është divorcuar, ajo ka mbajtur krahun e nënës së vet. Ajo ka thënë: "Dua të iki te mami te gjyshi." Kur e pash dje, nuk di shqyr që më ka mbajtur Zoti mendjen se gjithë ajo tragjedi se pranoi dot më. Se më duket sikur akoma vazhdojnë të hapin vare të reja, më ka revoltuar shumë dëshmia e baftjarit, babait të Blerinës, që e kishte pritur vdekjen e pullumbit, ka treguar ajo.